Digjet banesa e Naim Abazit dhe Mihrije Brahes. Brenda ishte djali I tyre me partneren. Banesa e këngëtareve Naim Abazit e Mihrije Braha në Prishtinë është përfshirë nga zjarri. Lajmi është konfirmuar nga çifti, të cilët thonë se nuk ka dëme në njerëz. Shkaktari zjarrit dyshohet të këtë qenë tensioni I lartë I energjisë elektrike. Çifti kanë deklaruar për media se brenda banesës ishte djali I tyre platori me partneren e tij. Në vendngjarje është e pranishme edhe policia e Kosovës. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.